Menaxherët e bizneseve të ndryshme në qytetin e Pogradecit shprehin se rritja e fashës së orarit do të ketë edhe një ndikim në ekonominë e bizneseve të tyre, duke qenë se po afrohen dhe sezoni turistik. Zgjata e saj është më e mirë. Do ndikoj shumë. Njerëzit do lëvizin, do vinë. Edhe nga rrethet nuk vinin. Çfarë do bënin? Më tetë të mbyllin në hotel brenda. Ne jemi vend turistik këtu. Klima të gjitha këtu, këta tuajt i kërkojnë. Ja kjo është thuna që ishte plot me tuajt të ardhur. Kështu që kjo fashë e orarit që zgjat, bëri shumë mirë. Patjetër që do të ketë edhe një rritje, jemi afër sezonit turistik. Do ketë ndikim se neve tani do jetë ndryshimi, nga ora 7 neve fillojmë dhe mbyllim lokalin. Tani do fillojmë nga ora 9 dhe detyrimisht do arrim dhe darkën që të kemi pakës punëse. Deri tani darkën nuk e kemi shfrytëzuar fare. Me shpresë që të ketë, nga që njerëzit në të kaluarën ishin të mbyllur dhe tani do fillojnë që dhe të lëvizin nga në qik. Pogradeci është një qytet i cili ka një pamje mahnitse dhe qytetarët na bëjnë me dije se jemi vetë në ata që duhet të mbrojnë veten tonë dhe jo kufizimet e orareve. Mendoj që njerëzit po të zotojnë masat mbrojtë se nuk do të ketë, me që së është bjenë mësuar paka shumë të një. Kështu që do të rrujnë për vetë njerëzit jo në paktën, jo se për të tjerët. Unë mendoj se orarin mire ka bërë, që ka gjatur se është një interes të biznesit, do më të restoranteve me radhe të rrë, po kujdesi, them unë duhet jetë maksimal, unë këtë kam, si për si për vetë, duhet të mbrojsh, rruju që të të rruajnë. Veten duhet të mbrojmë gjithmonë. Të gjithë qytetarët duhet të jenë të ndërgjegjshëm të zbatojnë masat anti-Covid në mënyrë që dhe jetesa të fillojë normalisht.